Kandidati LSD-MS Stevo Pendarovski ka thënë se përfaqësuesit të bashkisë ndërkombëtare më shpesh janë të pranishëm pas zgjedhjeve të këtilla në shtabet të opozitës, sesa tek ata të cilët e krijojnë problemin. Nuk do të kishte qenë keq sikur të ndani një pjesë nga resurset e tyre dhe të azhojmë pa kohë dhe në lidhje KPN, tha Pendarovski. Gjithashtu ai ka konfirmuar se mbështet qëndrimin e kryetarit Zoran Zaev për të mos njohur rezultatin e zgjedhjeve. Plotësisht qëndroi pas klasifikimit të procesit zgjedhor, të cilët gjej tha kryetari Zoran Zaev. Po të kishte demokraci, dallimi në këto zgjedhje do të ishte më së paku 100-150.000 vota në dobitimen, ka deklaruar Pendarovski. Ai mes tjera shta se personalisht mbetet në anën opozitës për të mbrojtur konceptin për Maqedoninë e Lirë. Ai theksoi se qytetarët të cilët janë votuar VMRO DPMN nuk janë fajtor sepse gjithçka që kanë është vota e tyre me të cilën janë të detyruar që të bëjnë tregti për të mundur të mbijetojnë pas zgjedhjeve. Fajtor kryesor për atë është Partia Qeveritare. Në këtë kontekst Oliver Spasovski, sekretari i përgjithshëm i LSD-MS, ftoi bashkësinë ndërkombëtare në mënyrë direkte të kualifikojë procesin zgjedhor. Ndërsa Spasovski ka deklaruar se përkthimin e mandatëve do diskutohet me trupat e organeve partijake pas aktësuar se kur mund të ndodhë ajo.